Ata të cilët kanë problem, thot, me stresin dhe depresionin dhe kanë dhimbje koke, a ju lejohet që të mos agjerojnë për shkak të dhimbjeve të koka, të dhimbjeve të mëdha të kokës që kanë? Allahu thot në Kur'an, nuk e ngarkoj njeriu te mundësive të tij. Zoti thot në Kur'an, e kush nuk ka mundësi për arsye shëndetësore dhe ta agjerojë në një kohë tjetër. Mirë po, kam thënë dietarët dhe komentatorët e Kur'anit, tek dhimbja ose tek smundja varet se sa mund të jetë ajo e durueshme. Për shembull, dikush nuk agjeroi, po pse sot se më dhimbte llapa e veshit? A mund t'i themi këtine që mund të masagjeroj këj njëri? Themi jo. Njoni tha nuk agjeroj do të se kam bo operacion thojnë, kam heqë thojnë. Ose një tjetër tha nuk agjeroj do të se më dhe më dhëmbi. Themi kjo nuk është arsye. Sepse varë se sa është dhimbja dhe sa është drushme dhimbja. Dikush me të vërtet më këtë dhimbja të veshë, a ishtë fort, sa që po nuk mori një qetsu si bjerë të fikt, lejohet, urdhno. E njëta gjymtyrë, e pa durushme, lejohet me e prish. E durushme, s'lejohet. Me të vërtet a i mund të këtë heqtoj, mi po i zote di se sa mund të këtë qenë infekcioni i thellë, dhe i po nuk mori një qetsu, po nuk e piju, po nuk e ndojsh me antibiotik, a i mund të shkatrohet këmba komplet, dhe mi lejohet, s'ka problem. Dhe dikush tjetër thjesht se e preu me atë prefsen edhe i doli pak gjak. Ky nuk mund tjetë, ky rasti parë mund tjetë. Kështu që nuk është rasti si rasti, e rëndësishme është, nëse është që pa tjetër duhet marri ilaç qetësus, s'ka problem se si e ka emrin, depresion, angë, stres, ku t'i gjonë, veja emrin si dur, s'ka lidhje, duhet marri qetësus, lejohet që ta prishë agjërimin. Jo, ja, i ka stres, ka kështu, po e ke përësysh, kër e merë një qetësus, si kër e kalon më mirë, thejmi zbon. Nuk bon. Për shemë, thejmi dhimbje në kokës. Ka dhimbje në kokës që është durushme, zbon me e prish. Dhe ka dhimbje në kokës që mërë të vërtet, po nuk e qejle, po nuk pive diçka, duke si këpër të ndajet në ty pjesë. Edhe fillon njëri ju i erësohen sytë. Thejmi në këtë rast lejohet, nuk ka asnjë problemi fetarisht. Dhe njëri ju nuk ka pse ta vej veten e tij në vujtje, se jam e gjërimis du të aprish, prishe nuk ka problem. Sepse shneti jotë mendor, qëtësia jotë është më rëndësishme se sa agjërimi, ndërkohë që këtë ditë agjërimi mund të ashlysh më mbrapa.